Duhe të kejnë parasysh të dashur lezre motës e Shqipëria po perjetonë një rënje të fort demografike për shkak të shpopullimit, për mungesën e lindjeve dhe për abortet e shumëta. Dhe me këtë trend, Shqipëria do të kaloj nga kombi më i ri në Europë në kombën më i vjetër. Atyre që kanë përgjegjësin në jetë shoqërore, politike, ekonomike dhe shëndetësore, të këti kombi u bëj ftesën që të kryojnë strukturat që garantojnë një jetë më cilësore për shqiptarët, në mënyrë që shqiptarët të mos detyrohen të heqen dorën nga të dheun ose nga të dashurit e tyre, apo madje edhe të heqen dorën nga jeta e tyre.